mirë, sepse edhe Gjermania plak, Evropa plak, ka nevoj për rinin tonë. Nuk po këqyr a është shqiptar, a është boshnjak, turk, a është musliman apo krishter. Kjo është strategji e Evropës që neve sot na ka zbras Kosovën për rinis. Dhe nuk është puna që ne jemi të prapambetur, se ne, shteti jonë është i prapambetur i lënë, sepse ne nuk jemi të zotët. Sepse na jemi të zotët që po e krijojmë Evropën atje, po diaspora mos me qenë na kësot së në kishim jetu. Por problemi është na për mu integru në vendet atlantike, në botë, në Evropë, neve si shqiptarë nuk na duhet feja. Nuk na duhet feja. Njerëzit nuk na këqyrin si mbas fejë. Qështë na duhet feja sepse, ti fetori? Jo, zotëri, nuk na duhet feja. Ate pse për mati profe, mos i duhet feja? Feja është individuale, por në momenti kër e manifestojmë na fejë në mënyra ekstreme apo në mënyra normale, atëherë ne bohemi problemi i shtetit ton edhe i botës. Prandaj, na në Evropë duhet me shku si mbas rilindasve ton shqiptarve, si mbas fanolit që e kanë kriju bazat e shtetit shqiptar me tri vlera. Vlerat kombëtare, që ai kur shkon një shqiptar në gërbet, numër një e ta fut që të flamur në kofer. E dyta, le të shkoj me vlerat tradicionale, kur shkon shqiptari atje e ta merë një suvernir me veshje kombëtare. Dhe e treta, me vlerat etiko-morale, ku aty hyn edhe feja. Mirë po, feja ju në mënyrë indirekte, jo me ma individualizu mu fe, një person që mushët me bomba, që hynë në Gjermani, në stacionin policor. Mos i përmen bomba dhe këpohë se e jetë mishtinë. Po, s'ka dhe, që to, vesh për ta gjujsh në një. Kamikaze sen, edhe shkon zotnia, po ti zotni, po jeton në Gjermani, ty ta ka dhën vendin, ta ka dhën lirin, ta ka dhën sigurimin social, sigurimin gjitha, edhe tash ti duhet mi respektu regullat e Gjermani. Pra, nëse ky populli jon, jo në diaspor, po e të shkon në Alaska, e qëkon ku donë që se i ka që të tri vlera me veti, kombëtare, tradicionale dhe etiko-morale, në besoni na kemi me shembolu krejt botën edhe feja hicka. E vërtit. Hicka, sepse edhe që do desha të thonë, profeti Muhammed, pa që e Zoti qofë mbi ta dhe familjen e ti, kur e kanë pyti, kanë thonë, qka është feja? Qka është feja? Thot, husnul edhem, sjellje e mirë. Nëse ti ke sjelljen e mirë, ti ke fe, ama jo feja e krishterit, feja e muslimanit, feja e ati këti, feja është e Zotit. Feja do në të thotë udhëzim, Gjoni e merë në mënyrë tjetër udhëzimin, unë e marë në mënyrë tjetër udhëzimin, Gjoni iritohet prej një feje sime, sepse e keq interpretojmë, e keq veprojmë, jo që unë e di pse janë iritu lidhja e Deçanit. Shumë mirë e di. Edhe gjithmonë, jo që i kam mbrojt, po i du si vllaznit e mi shqiptar, se jemi bita Ademit, nuk jemi bita Zotit të mëte. Që ndërpres, dhe ishtë të më ndërpres, dhe ishtë ka. Këta janë iritu. A e ndalen feja islamet, dhe me thonë, a e ndalen feja islamet, dhe me thonë, mi dash figurat të una komptare. Për shembull ti si muslimonat pengon, për shembull ti përkrenore atë gjësh ka thënë. Jo zotëri Sadri, jo që e ndalon. Po pa dhe nuk ka fe, nëse unë i këbalja, Berisha, nuk isha linë këtë tokën Dardane, që edhe toka ma njëhë trupin tem, edhe ushqimin, edhe ku do të futëm në këtë tokë, unë as fe në time s'kisha mund me dashtë, me besu një Zotë. Pra ndaj, më stazgjas, ma shumë vazhdo. Qelë një pyti, më sëgur. Ty dhe më honë të... Nuk e ndalon, bile respekton, falë. Bile respekton, sepse pa dhe nuk ka fe. E thaë marë, po. Ata dhe në kushmëre ka kryu. Po për shemë nëse... A kemi pas në gjak të Skënderbeut, e gjak të trimave, heronjet kontanë, që se ti... Ikbalën, të lutëm. Nuk i nderon, nuk e kënderu vetë. Ikbalën, të lutëm, një pyti dhe ishtë ta më nëse për shambull Gjuni e ka, ose që Gjuni përmonë, për shambull se këti si vjen kesh, për shambull, është katolik edhe dhe mu martu me qikën tonë, kushtimisht përmonë minë, ose me...